Kandidat të LDK-s nga Prizreni, prin nga kryetari Driton Selmana, i cili është njëherit edhe kandidat, ishi në Korish, aty ku tha se aty ndihet fryma besimi dhe mobilizimi qytetar. Takimi me nëntegët e zonës u zhvillua në një atmosferë të ngrohtë me pjesëmarrje të gjerë dhe mesazhe të qarta për ndryshim. Qytetarët folën për nevojat e tyre reale dhe pritshmëritë për një përfaqësim dinjitoz. Korisha tregoi qartë se është e bashkuar dhe gatshme për hapjen e radhës, kurse kandidatët e LDK-s edhe njëherë i premtuan këtij elektorati. Shpërblimi i veçantë, ashtu siç unë i kam premtuar, një njeriu kur nuk ka pas forcë e guxim as si moderator me dalë me udhëheq akademinë për betejën e Kosharës e ka marrë përsipër Festim Kabashi. Unë e vit për një brigade, ku asë një ushtar nuk e lënë brapa. Brigada ka urdhër që 3 ditë Festim Kabashi është ushtari joni.